Alo. Alo? Alo. Alo, zemër? Kush je ti? Jam një gotë do të bëj seks, më ka marrë shumë malli. Alo. Alo? Kush je ti? Jera. Ju mirë? Alo, kush je ti? Ju lutem. O, gjazi më është bërë si o shof. Alo, kush je ju pra? Alo? Po i pisa, më lale. Po, nga të kemi ti? Urdhë? Nga të kemi? Nga të kemi nga Tirana. Po ti nga je? Unë jam nga Peshkopia. Nga Peshkopia, dhe në Plaskari. Ha. Ah, po ç'bën mamë të qifsha bushtin. Po mirë, unë jam nga Peshkopia. Ti, ç'a do? Ç'a do? Po kod më i kam në telefonit, se është ndaluar të bjesh telefonit. Në pizë në të Mirë, unë jam sa sa vjet je ju? Unë jam 22 vjeç, se? 22 vjeç? O, Ha, ha, po, po, po duket si i hollë këzerit jo. Ha? Tave. E, Alo, e, a gotja apo që më ti? U, si dushti jam, dash gotë, dash djalë. e një miri. E, Tave. Që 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 zonë ti pasë, mo o, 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 dhe kar. Ti zërot kar, ti më qiva Miri në një? Miri në një? Miri në një? Ka thoni? Miri në një? Jo. Po Në plas, skal. E, një. A është arraf të brini. ore po, alë në një tje? E ki, ki, Giulio, Giulio, me, Giulio. Alo, e, kush je ti re? o vllai, Giulia, me, po, po, po talkajnë, a, a, do vish me konestrati ajo? A do vish me konestrati, Giulia? Gjuli. Po më vllai, do vish me konestrati ajo, se po të presin. Kush je ti vllai re? Po, o vlla, Giulia, se nuk po tallen tash. Alo. O vllai, do vish me konestrati ajo, se po të presin me pesë çuna, do vish ajo? Që thua, po, që thua? O po kar, ne, ne PlayStation anë më burri dhe do vish? Ka jetë pa bakar, i ka po. Mos më thuj mu kar, më kujtë su karti, o fshin, babi stati su karti. E? Tave. O kare, o kare, o, o homoseksual. Kur është homoseksual me të qifsha rop? Rrok të më qifsha motra në pjesë. Po motrën pjesë me qifsha rop. Kush je ti, he? E ke vare që i jep motrë shqip me kërë shi del para më qifsha motrën ty. E, Tave. alo. Po shtu alo më se këtu jam qifsha rop. Që he, që he? Qafe, qafe, një që thas, tash ik më qifsha rop. Rrok të më qifsha motra. Po motra në pjesë më ka, se i di që i ke një dy. Ka më qifsha motra në tonë, o pyë rrok. Qifsha rrok në pjesë, qifsha lista e dasmë. Qifsha dje gejt jo vlla. Qifsha motrën me, me, qifsha motrën me perioda rop qim. E, Tave. o që e një aty. Po do të qi rob mu në pjesë më ka qi gjyshe me proteza si ka nguri. Po, ti ke një djamari, do të qifsha rrok në pjesë. Shamari do thua ti më orë be- pare se jam Gjuli. Kush qush? Po Gjula e sham Gjuli. Gjuli, qifsha rrok ka, ai e Gjuli, të qifsha rrok në pjesë. Po Gjuli jam hajt hajt me kolestrati aty afër spistate, sa tregoj unë atë qifsha rob. O, për motre. O pit motre, po unë do të tajnë, po ku jisu pit motre ti, mo unë jam shoku jot në kajro. O, kam po kokën e rrok qërdhi. Ti mua, ti më ke vë kokën mua. Po, po ti e gej më qifsha rob. Si te? Po ti e gej më qifsha rob. Ti më jemi në më qiva motre. O, e, o, qep. Jo, rrok, jo, i, i, këtë rrok të i kalama. Mos e mbyll telefonin se të qi rob mu pis, nuk del më për shtëpi pse. shumë ato. Si e ke emrin ti? O ti ka, o e me dhe telefonit, a, të toqit, që e kam të e ma Bitcoin, po se këta fshetë Bitcoin. Po si e ke emrin ti më qifsha rob? Bitcoin këtu, këta fshetë për Bitcoin. Po emrin si e ke më karo? Qim bro, po më marrë makinë, merr ma, doj, doj. Po marr makinën shpejt aty vjen se na Sa sa da i që e ke shpi mos e do të qiro. Sa da që e ke Ti shpi. po qifsha rob të shpa se nuk e përdal ma për shtëpi ti më karo. Sa da që e ke shpi mo. E ndeza makinën o. Ndeza, ndeza. Ti po në Nuk e dal ti makinë. në Tiranë, ku je në Tiranë? O Xhuli, hip në makinë, Xhuli. Ku je më ka hajde në medresea se po qiva rob mund pi. O të ka moti, o të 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 ka më të O Xhuli, po hajde be te makina, Xhuli. Unë jam të qëtë lek, dhe të të, dhe dhe vit ka me Bitcoin, po ashtu. Ti mua, po hajde më në medresea se po Qa është ky qiva mo rob. Xhuli, po më qa qim ro, po hajde. Ku je tash? Ku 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 je tash Tiranë më qifsha rob? Bledi jam o vlla, çfarë bën miro? Hajde, hajde. Ricë apo të me ka po flet Xhuli, po. hajde. Po më të dëgjoj qifsha rob. Po qik sharë po pita ka. Po ku je në Tiranë tash se po stejta mua aty të shkërdhej fisin qifsha gjyshe me proteza në gojë. Mos më ka ngurë. Po kam për gjithë numrin e kam për qiro. Ti ke më ngrënë e kari mua se e sa e rroj tash parë. Krit pik, shpik të keqe lali, pik. E, Ik të kemi punë sot. Po i kem Tiranë. Po më vllai, unë jam Xhuli nga Tirana, jetoj në Babru, po desha hajt ku dua të takohem me thot qirop. E ku e mërë të numrin e? Këtë numër ma ka dhënë një, një shoku jot, që ke këtë ngushtë se ke dhe ishta punon pas krave. Ku e që që e shoku? Po që, nuk ka rëndësi jemi se unë nuk jam vëzqi me tregu emrat e shokëve, po Xhul quhem jetoj Babru, po desha hajt po s'ka me të shkërdhy. Po qiro rë to ka, se Mos shaj me rob, mos shaj me rob babën tatë, se e di çka ka me të bëj, jo. Ik me pidhe rob, shmeresh me kalamaqa. E qik sharë po pita, ma të trojë. Jo si? Po e di me kë po flejt apo jo mo. A thuna e uri qera ti, ma? Hajt, hajt se do të takojmë mos e vrami një. A uri qera, uri qera ti, ma? Do të takojmë mos e vrami një. A uri qera, uri qera ti, ma? Qa thua mo burri dhe o fol shqip se s'jam të të marrë vesh. Qik sha motrën, Po motrë mu pis me perioda, motrë me perioda, gjyshe me proteza. Se polisë e das me tate më rëpshim se unë unë jam martuar me kohë. e, dhe qik sha të pita, e, e, Po i ka qifsha rob mu pis se ti e halamon. Qifsha mos.